natyrisht ata janë kaq të shumtë, por të gjithë bashkë i bashkon përjetësia në nderim të asaj që kanë bërë për çlirimin e vendit, për 29 nëndorin, i cili e vendosi Shqipërinë në anën e drejtë të historisë, dhe jo vetëm riktheu 28 nëndorin, që humbëm në 7 prill, por ikosisht edhe ka bërë të mundur që Shqipëria sot jetë edhe antare NATO-s, po pse jo, edhe të ketë një perspektiv shumë të mirë, edhe për cilë negociate për antarësim bashkimin e Europian, pas ishën ata që përsaktuon në gjithashtu rrugën Europiane të Shqipërisht, ashtu si skurse dhe heroin komtar Gjeshka Sërës Këndërbeo. Faleminderit. Dita sot për është një ditë nderimi, është dhe dita për t'i kujtuar njëri tjetrit se liria fitohet dhe mbrohet çdo ditë. Se ditën që nuk luftojmë për liri, rrezikojmë ta humbim atë. Ndaj dhe thirrja ime ndaj gjithë shqiptarëve sot, pa dallime politike, është të vazhdojmë ditë për ditë betejën tonë për lirinë e kërcënuar. Lirin nga diktatura dhe tirania e krimit. Lirin nga tirania dhe autokracia që shkel ligjin për interesat private dhe personale të pushtetit. Liria nga tirania e varfrisë, e korrupsionit që zhvat dhe shkatron pasuritë e vendit dhe shpresën e shqiptarëve. Lavdi për jetë dëshmorëve të kombit. Partia Demokratike është angazhuar të çojë në parlament ligjin për ndalimin e simboleve të komunizmit, dekomunistizimin e Shqipërisë, nderimin e plot për heronjt që dhanë jetën për një Shqipëri të lidhë demokratike, por nga ana tjetër për të bërë qartë se kurrë më nuk do të pranojmë rikthimin e të shkuarës së përgjakshme dhe të dhimbshme, për cilën shqiptarët kanë paguar çmimin më të shtrenjtë në Europë.